Kur mi tash një qikë e Dubravës, ka shku në uncën për zërën. Në Përzhen, ajo ka shku në Francë. Kur ka shku në Francë, burri ku me diq, shka i ka në kryja, ka pak, nej keq, nej sen, edhe ka mytë. E gruan. Edhe erdhën ta po vesin, vllaznia gruas, shka me bo. Thash qyr bosit, mu gut, mos guti, shka me bo, thash Zoti ka shkrue, s'ka, s'ki shka me bo, mirë dhe vesh qysh tek. Edhe nuk më gune, a me shti tha dhe këtu të na, në Përzhen, thash jo këtu, se mos ta kish myt, e kish mi çu atje, e kish dek, po ka myt e ka qitë poshtë e shtim këtu, thash Dubravë. Edhe shtinë më dhe. Hajt, hajt, ka pasë një vlla gjallë rahmeti pa shpirti, mas meje kon 2 vjetë, po ka dek, edhe një tjetër e ka pasë, edhe ka dek, edhe po shkojnë me vllazit mi, kërkush nuk dashkë, besë mi nëzere, krejt, krejt, krejt. Teri sot hala besë um ka dhonë, tek të erti del në gjyq, po që 3 vjetë, ka, a 4. E me mu maru, s'po bërë mu maru. Që tu jem mas zori që edhe ky s'po më gonë, se o djali keq nuk o djali mirë, se më koni mirë duhet në baba i qikës, nuk po më gonë, a ai po bjen me nore, po që vetë më dash reja, dash djalin, dash ka dush, s'ka lujta djali vetë. A ka lujta, s'ka lujta e din, Zoti e din. Në aty s'im, s'përzimi, kur gjo, i e ka mytë. Që tu, që 3 vjetë o që shtë të shku gatë. Ma gasi që tash kur shku, s'u ka mua, veç. Duke qenë se ka parë raste të ndryshme, Duraku thotë se pa marrë parasysh çështjes, pleqnarët nuk tërhiqen nga rasti. Ja, se tërhiq, se tërhiq. Nuk tërhiqmi. Rrim deri ta kryjmë. Deri ta kryjmë me një herë na e provojmë. S'mujna na me tjetër pleqnar, me tjerë, me tjerë, në fund të në dikur vjereni edhe bëhet. Se ban me zgatë edhe 2-3 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, po mu marua. Është aja që aja ide që është mu marua. Kisha marua, e kisha pagu gjakën, sa duhet, 6000 euro është gjaki, 6000 euro është anës atina, ai deshti që në xhami, deshti të që për pleq në dom, deshti të ishte në gjep vetin të marrë diçka, po fëmijën nuk i kisha lanë se i ka 2 djeli një qikë. I ka 18 vjetë dhe 20 vjetë. Djelët ka ly me ardhë të nana, i kom qu të vorrit të nanës. Ai s'guxoj më dalë, s'thash, unë këtu jam ti, po ma shkurt s'ka guxu me dalë. Fëmijën e qikës këtu si donë. A e do ma shkurt, shumë keq kjo ka ndodhë. E unë më pas në vetë mua, kisha pasin kisha thonë mos u ban ti si ai, ai u më shka bo, ti banë njeri, i ki e nipat edhe nesat, mos i hup ata tut, duje qiken, duje nipat, duje besën, prenoj shpi, vite vorri nonës, e shohin krejt, edhe aty që ashtu po jeta ja. E që aty jem ma atë rrezikin e kam që aty. S'muj mi thonë, si me thonë, me thonë me zort, unë e muj, po është keq. Se unë e muj, kam, atore kam i thonë, ti s'guxon me bo qëto, ti edhe ty për guzoshin. Po, i loni herë zhag, në ta loni atë qefin të i ku të shkojnë.